Dhjetra forcat të policisë të fushkrujës, forcat operacionale të Durrësit dhe forcat e ndërhyrjes së shpejt zbarkuan në Kruj për kontrole të imtësishme të territorit. Shtëpi të braktisura e të banuara, zonat të pyllëzuara dhe magazina ishin objekti kontrollit. Policia tha se nga i gjithë aksioni kanë gjetur vetëm 1.120 fidan kanabis në kubik dhe të hedhur në tokë së fundmi me qëllim kultivimin. Pavarësisht të gjetjes së bimëve narkotike, asnjë person nuk ka rënë pranë nga pasi deri në këto momente nuk është identifikuar asnjë autor. Ndërkohë, bimët narkotike u azgjestuan me anë të djegjes. Kontrollet e imtësishme në territorin e Krujës nisën mëngjesin e të enjtes, pak orë pas arrestimit në zonën e Fushë-Krujës të shumëkërkuarit të drejtësisë Ramazan Raja, i cili akuzohet ndër të tjera për atentatin ndaj ish prokurorit Arjan Doi.